Në një intervistë për Zërin e Amerikës, zëvendësimës sekretari amerikan i shtetit për Evropën dhe Eurazin Thomas Countryman tha se komuniteti ndërkombëtar do ta ndihmojë Shqipërinë që zgjedhjet e ardhshme të jenë të pastra, të besueshme dhe të zhvilluara në bazë të rregullave të përcaktuara para zgjedhjeve. Por një angazhim të tillë, tha ai, duhet të ketë më parë vetë udhëheqësi shqiptar. Zyrtari i lartë amerikan tha se Shtetet e Bashkuara ende kanë dyshime lidhur me mënyrën se si u zhvilluar procesi numërimit të votave për Bashkinë e Tiranës. Sipas zëvendësimës së sekretarit amerikan të shtetit, për sa i përket vetë ditës së zgjedhjeve, vlerësimi është pozitiv. Countryman u shpreh se shqiptarët dolën për të votuar në numër rekord. Ata treguan se kanë një mendje të pavarur. Ata votuan për socialistët në disa vende ku demokratët kishin shumicë dhe anasjelltas. Dhe natyrisht, dita e zgjedhjeve ishte paqësore. Të gjitha këto janë të rëndësishme dhe jo diçka që duhet marrë si e natyrshme. Pra, vlerësimi ynë për pjesëmarrjen e shqiptarëve ishte shumë pozitiv. Ne kemi dyshime lidhur me mënyrën se si u zhvillua procesi numërimit për njërin prej bashkive, atë më të madhen, Tiranën. Ne kemi dyshime rreth bazës ligjore për të vendosur me numërimin e kategorie të caktuar votash. I kishim këto dyshime dhe kur mora i vendim dhe përsëri e kemi sot. Ne vlerësojmë faktin që Partia Socialiste e opozitës i ndoqi ankesat e saj përmes kanaleve ligjore, në atë mënyrë që parashikon kushtetuta. Ne vlerësojmë gjithashtu faktin që Kolegji Elektoral i ka marrë vendimet e tij dhe tani po vjen në fund të procesit. Nuk është detyrë e Shteteve të Bashkuara për të shprehur gjykime rreth secili prej këtyre vendimeve në këtë proces të zgjatur numërimi. Ne e ndjejmë si detyrim të ndihmojmë Shqipërinë, ta kapërcik këtë për të siguruar se zgjedhjet e ardhshme do të jenë të pastra, të besueshme dhe mbi të gjitha të zhvilluara në bazë të rregullave të qarta, të përcaktuara qysh para zgjedhjeve. Ne jemi të gatshëm ta bëjmë këtë. Jemi të gatshëm të punojmë me Bashkimin Evropian për këtë. Çështja më e madhe sot është, a janë udhëheqësit e qeverisë dhe të opozitës të gatshëm ta bëjnë këtë? Midis viteve 2009 dhe 2011, ata nuk kanë qenë të gatshëm ta bënin. Së pari, mendoj se si një çështje politike, zgjedhjet e 2011 ishin më të mira se 2009-s. Por pyetja ka të bëjë me politikën. Pra, a ndihmuan ato për të zgjidhur tensionin që ekziston mes dy udhëheqësve dhe një shoqëri që është ndarë thuajse barabar mes dy partive? Në atë kuptim po. Ishte një rast i humbur për popullin e Shqipërisë. Humbja e këtij rasti nuk ndodhi në maj 2011, por gjatë periudhës dyvjeçare, nga viti 2009 deri në 2011, sepse vëmendja më e madhe u përqendrua tek dy partitë dhe mes dy udhëheqësve, tek rivaliteti mes tyre dhe shumë pak vëmendje tek çështja se si mund të kishte Shqipëria sistemin më të fortë dhe më të besueshëm të votimit. Ka ardhur koha që kjo mendësi të ndryshojë dhe ne presim nga të dyja partitë që këtë herë me ndihmën e Bashkimit Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të hartojnë rregulla zgjedhore, të cilat të jenë në të mirë të popullit dhe jo në të mirë të njerëzve dhe partive të caktuara. Mjetet për ta bërë këtë ekzistojnë. Është Komisioni i Venecias, është ODIHR. Nëse të dyja partitë janë të gatshme të pranojnë një rol aktiv të këtyre organizmave, atëherë nuk ka pse të mos jemi në gjendje të realizojmë këtë kohë të qartë elektoral. Ne do të jetemi shumë ndihmë dhe shumë këshilla, por që të bësh në mjetet sepse dy zotërinë në Shqipëri nuk janë dëgjuar të flasin njëri tjetrin me mirësjellje. Ky nuk është roli i Komitetit Ndërkombëtar. Shqipëria ka një kushtetutë, në shoqëritë demokratike kushtetuta dhe institucionet që ajo krijon janë garantuesit e lojës së ndeshme në procesin politik. Komuniteti Ndërkombëtar nuk mund të zëvendësojë kushtetutën. Ne mund ta ndihmojmë për të krijuar një situatë në të cilën politikanë të pjekur nga të dyja partitë të flasin njëri tjetrin me mirësjellje, të ulen në të njëjtën dhomë dhe të bëjnë kompromise. Kompromiset e rekomanduara ndoshta nga Komiteti Ndërkombëtar. Dhe siç thash, kjo do të përfshinte edhe ligje për zgjedhjet. Un kam respekt të madh për zotin Rama dhe për mënyrën dinjitoze me të cilin ai trajtoi situatën e vështirë. Komuniteti ndërkombëtar mund të ndihmojë, por lehtësimi dhe zgjidhja duhet të vinë nga brenda Shqipërisë. Pra, cilat ishin rastet që ne humbëm në dy vitet e fundit dhe në ç'mënyrë un, si udhëheqës i qeverisë ose i opozitës, do të sillim ndryshën në të dyja vitet e ardhshme për të përcaktuar kërkesat e popullit.